na Rumania, București. De. Viena i pranari. Rumania, sì. Me një asho fotografi time, edhe me një pankartë. Inginier Daniel Prifti. Vjerë, si thashu. Do you speak English? Kishe shku nga X edo. Kishe shku foto nga X edo. Po, kishe shku edo. Di. Erdhe I vetë bashkëpronari, kjo ishte Sirian. Po. Libanese, tha Sirian. Po. Dhe ti e po, me qatë do shkosh të thamë? Do shkosh në Konstanta, për do në prej Bukureshti. Po. Do shkosh në Konstanta. Me qatë ajtë dhe shumë? Tha, ka tren, ka taksi. Konstanta, këtë që se janë, ati shkosh në shumë. Ka taksi, tha, ka dhe aeroplan. Jo, nuk dujë dhe shumë. Me tren të në shkujti, se më kam punu dhe ke treni dhe shumë. Tren, hese, më regullit parë. Hyba në tren. Më priti kapiteni kapëndërinë sportit. A i kishe marru në bashkimit sovjetit. Grazi Mamaja, ke gjithë herdi? Sa grazi, me të bëtu francese. Edhe që du t'i shkoj atje, isha ore një natës. Unë kishe marrë me vete një dy qishe raki edhe dy qishe venë kabrënet. E qita, a i qiti u iski mu. Ti thë ke s'ke gjithë, thë, në bashkimin sovjetik. Po, edhe është kemi mësu për ndetëse. Ja, ku kemi gjenë edhe... Edhe I tashë në qëpëshu, ta... Si që me qikë rësisht, diqen me, edhe kjo edhe unë dhe vishin peko, diqen. Pare se me shku. Edhe që thu ti... Po ne që dhushakën dhe përgjant i gjenë, tjerë i gjenë gjithë, a fshatë. Ne, së rëpësin matlo. Por herë shanë e njofë të rësi. Mu më vuri komandant elektrik. Më po komandantë I motorëve. Motorëve. Po të nësë që kërë mekaniku në rrë. Po, po. Pra, si kërë mekaniku këtu. Edhe kërë, të nësë që kërë një këtë. Shumë të rishime, 90 vjeqë, 10 vjeqë. E panë që e në mreshim vjeqë, unë hapëshe një atorë, hapëshe kutitë, me ysri peko që të më. Hapë të hapë të hapë të hapë të hapë të hapë të hapë I tashëm kam qenë në Sevastopoli. Sevastopoli... Kam studiu për ndërtim në ndetëse edhe për shërbim në ndetëse. Kam qenë krye mekanikë. Të dy e kena po? E. Starqë mekanikë I fëshin ata, rësishtë. Nese, kishtë dy motora. Kishtë dhe dy motora elektrikë mrapa. Kështë që për ujtës, unë jam në ujtë. E këptanti? E diti. A I ka dytë, I ka parë. Jo, me I ka të që prej. Jo, njësoj që me. Sistem, I pute, kjo e se 17.000 orë. Unë e se 14.000 në nënoj. I mirë 500.000 ishe koha. Na pasin majë me shku unë në në Gjibartarë. Pra është lufte. Edhe që thë ti, më thëtë mu kjo, a I përqevë, se këdo me I falin qikë rësishtë. O, ta, bigë rësishtë, ta, I disuta. Ullë, një të hapë shishe në viskitë. Unë I hapë shishe në rakisë. Sa e përqevër aki. Aki në edhe, po se kemë pikotka bërë. Êshtë pura uvo që I thë një italian, pura rushë. Tha, që ka aki e mirë. E, vidhë mua bedin, tha, ke arë për krej mekanikë të këtu, tha, po e thëshë. Dhe qërën këa një. Këa një, këa një kështë shku disa vite që vite nga Libani, në Konstantë, Nuk I kishë shku asë I herë kjoj kapiteni, kjoj kapiteni kapiteni sportit. E kishë në përgjatë madhe, e kishë generale I gradë, generale. Edhe shku më në atje, thëmë da qëllën të vetë personalisa, me që qekë njëri mirë, fjëdoj e I përqeva ati mua veti. Tha ku ke studiu, I thashë në pila në verë. Nisi më atje, u që kapiteni, Ishte të flejnë gjumë, ishte orë e dy e mjetët. U që kapiteni, ka arë kapiteni kapiteni sportit. Po ishte një gjajë madhe, se porti Konstantët, s'ki qenë Konstantët? Jo, nuk kam qenë. Ashtë shumim ma, ashtë gjeru shumë panikë. Ashtë gjeru dhe si e të... Kam bërë partërije dhe me kam thënë... Edhe që do ti aji e herë... Sulina, Konstantës e Mangalia, tërë portit. Një devë dhe dënumit dhe...
I them on kamar them the dhe. Galas ke çe? Do ish daru marana apo po sa. Galas e brajë. Edhe do shkosh tha bie krye me gardik, po tha. Emrin tata e kemi marrë në lloj të regjistër në Angli. Isha tha inxhinier I parë. Ja ben agjenci të do të thotë. Pra, inxhinier I parë tha I regjistrit detar, më lloj të shqiptar. Atë të vjen në ne. Po I kanë ato regjistra. Unë aty u apita. Pa e ditë tha që po ty tha ka vendos ai përgjesi I ti I vojë kompanisë kompanisë lojit. Unë aty e mora vesh, se di që ndishim ne. Unë ishim pa punë, mojë. Ja bashkë në hoqëm të dyve. Në hoqën e dyve. Në qitëm me 56.000 lek, 56.000 lek e më lek. Ha, sa gafa ka bëj, ai që prishit. 37 në marë e bejtë dorësi. Vetëm dorësi, flotën pa të dorësi. Edhe shkova unë atje, u që kapiteni. 22 vapor. Tha kapiteni, tha, shumë falimderit që erdhe, tha. Ti, tha, e një për shakte, tha kapiteni një kapitën I sportit. Unë kam ka I vjetë, a I zëtë vjetë që I viktu, tha. Së më ka ardhë I herë, tha, se begënit dhe një jenë tonë, tha. Po, bra. Nge të këshumë, pëse I dhe shumë? Po, tha, ku ka rallë, tha, ti e kishe mitë, tha. Jo, I dhe shëtë u njotë. Shumë për në deri, tha, do jesh mirë, tu edhe majdo mirë, me thanë drejtë. Ato libanetë ishë shumë njerës mirë. Grafi me to të sirisë. Se jam dhe ishë një qikë të mafiosë. Tjetër kulturë libanezë. Pa, I ka Fransa, pa. Kanë qenë koloni... Pranjit vici. Janë detare, jo. Kanë qenë koloni dhe e galan kulturë. Rruga Qumshit, që quës. Sa të rrugën, ta? Unë këshë bëj pazarë këtu. E këto. Maskarendë e Shqipërisë, këpëton të? Pa, që... A ti ke klubi bashkim këpli, ke shpije bashkim këpli, këtë tjemë. Dhe, ma e ajo I shë parë, klubi parë. E, aty, koj dishim ne me ti, unë ishe punë. Unë thash, po iki, se po qisë punë, bashkë së kishim punë, më hoqë dhe grunë nga puna. Lenëm, a lenëm. Gru e njërën në zyre projektit, më hoqë në puna. Që bëhët, më rea? E ke pas babë të punë. E kapën një shtres, një ranta të punë edhe. E dhe të unë apërë. E që do të atje unë, gëzova një simpati jelë zekurisht madhe. Më dojshin fortë se ndrejnë. Edhe punohë, me është pare mirë, 2500-3000 dolarë në mujës. Në gjahë madhe. Unë kurash, këtu në hipsinë. Pensioni që me është me 55% që dojnë unë. Pritë të bileta, ko, se më hoqim për para, pritë atë akur, ne edhe pa rogë, pa shumë, ne edhe pa bugërë, edhe grunë më hoqim nga puna, qëmë e në kishe jatë, gozë në qëva jatë, lene ma. Kusë, këse edhe që t'ja dhe, se s'ke pijtë fare. Dhe më drejtër, në kanë mund kanë majtë mirë, me thamë drejtër. Një privilegjë I malë shumë. Pa qenë rëkirat që do? Êshtë e pasë. E që t'je nga vendë e rëkirë,